Jam Eglantina Avdiu, nga Mitrovica, jam 21 vjeç. Jam themeluse e projekti 3DX, mua të cilit përmundohen të fuqizohen personat me Down syndrom. Ideja projektit është që me kriju mbështjellsa për telefona me anë të teknologjisë së 3D printimit. Atëherë, na e kena pa që pasi ta përfundojnë shkollën, atëherë nuk po kanë asnjë aktivitet tjetër me cilën merren. Për këtë arsye, na kemë dashur me gjetë një mundësi ku ata mund të inkuadrohen pas moshës 18 vjeçare. Shumë shpesh prej shoqërisë janë ato pritje që personat me Down syndrom nuk mundën me vazhdu më tutje, nuk kanë potencial dhe aftësi. Prej këtij projekti unë kam mësuar shumë që ata mundën, kanë shumë potencial dhe nëse u japet mundësia e duhur, ata mundën me zhvillu aftësitë e tyre edhe mund inkuadrohen tregun e punës si çdo i ri tjetër. 3DX ka qenë shumë i suksesshëm deri tani, edhe pse është në fazat fillestare. Po ashtu edhe kemi arritë që dy persona mi punësu, edhe ata me mujtë muar paga që në të ardhme me qenë të pavarëm nga familja. Qka është e veçantë tek puna me personat me Down syndrom, është se gjithmonë janë humor të mirë, po gjithmonë e kanë atë energjinë pozitive, dëshirojnë me kriju diçka, me punu tërkohën dhe janë tërkohës aktive. Projekti 3DX ka dollë si rjedhoj e punëtërisë cila organizohet nga UNICEF-i, APSHIFT, në antë të cilës ne kemi marë aftësi se si ne si tri mundëm me zhvillu një projekt. Pse është emri 3DX? Është përshkak 3D-ja që ndronë për teknologjinë e 3D printimit që na e përdorim për mi kriju produkte tona. Ndërsa 3X është kromozomi i 3 që është ekstra tek personat me Down syndrom.